Mua. Po. Prit, më, prit, më sot tuat, më, prit. Duke zgërdhi. Ura çua, oj, budalliq. Prit, prit, prit. Ma s'leu Marina. Jo, jo, këtë isha dhe radhën që sojën. A, e qumë kesh, u dashka une me ngrit, po. Po, pra, do ta mbash ti më shumë. Rejo s'della. Që s'ka qenë fare e nevojshme, supozoj Diego Sësur. Jepi Aldo, jepi. Jepi, jepi. Jepi Aldo. Jo, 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 asnjë gjë, nuk të ngec fare. Unë mbaj... Do mbaj qëndrim ndaj teje. Shpella. Po, unë qëndrimin mbaj Se se ke mo shansin Po se ti je fotokopi pa ngjyra, vlla. Po si s'vjet. A di çka është kopja? Kur mundosh me e bo një kopje, po pa ngjyra. Për çka? Kështu jeti. Çka? Ha. Kopje? Qa jo si ha? Unë e kopje? Kjo që ta tregoj unë tani që Unë e kopje. Ti je vetëm ja gjatë, ti je Ja, djalë. ba, bëj veç unë e kopje s'të Kejt Ti je kopjet mia djalë jere veç unë jo. Ti mundosh me bo hajgare, vlla. Ti je djalë haç ka ban. Kejt kopjet mia veç unë jam. Ti je djalë haç ka ban, nuk Ja, dish. ba. Asgjë më Dikon. shumë si je. Që e ki për naj veshje, që e ki për naj frizur, naj sen, këto janë që i kanë këtë bota. Jo mos e s'çardhi. Ama karakteri është jemi. Po si. Ti je djalë haç ka ban, asgjë më shumë. Okej? Për që ata e ke, vlla, se dy orë i ke kështu në ditë që e ban. Ma mirë dy se e se ti, që rrë, veç të ditën. Që ata s'po ta mohoj Qa mi pra. bo? S'po ta mohoj pra që ata. Je djalë haç ka ban, në rregull, u kryj. Çfarë djali? Djalë haç ka ban. Qa është ta që ka ban? Që ato si mundosh me bo për dy orë? Asgjë më shumë Ja, ja, si haç ti. ka ban është haç ka ban, ha? Si e më shumë ti e bish. Çka bën e hana? Po të them pse nxorre diçka që ta kam thënë për ty. Mjep, mjep ti një sens logjik. Au, hajde me. Pasha qëtë natë. Pasha qëtë natë je shumë i vogël për mua. Je çka? Je shumë i vogël për mua. Me trup, po. Me trup, Të njëjtën, E me çdo të gjë. njëjtën, të njëjtën. Unë Po s'e kam nxjerr qef me gjë. të majtë afër S'e veç kam si nxjerr tip, gjë. se du me të respektu, pavarësisht rivalitetit që kena në lojë, unë nuk jam i pis si je ti në lojë. A kupto? Por, rivalitetin që kena bashkë në lojë, që e kërkon vetë, unë ta jap kur dush. Po për të jasaj, në disa momente tilla kam qef me të majtë afër. Kupton? Unë ty t'jap lojë sa të dush. Ti mu se m'jep lojë. S'mundesh ti me më dhënë lojë se ti s'ke lojë. Ti, po s'pate dikan që e kalon shumicën e kohës, ti bësh bajat valla, ti del boja. A kupton, bësh bajat sepse ti veç bën ka shloje. Okej, ke ato shaka të tuja të buka të lezetshme, i ke. Nuk po ti hedhi nuk ti, në asnjë moment. Je artist djalë, se moj vetë se larg e ke shtëpinë me lojën e fortë, me lojtarin e fortë shumë me dash me tregu. Që është lojtari çka i të thonë? E ke shtëpinë larg me lojtar të fortë, fort, me dash me thonë vetes lojtar i fortë në shumë aspekte.